E diela para lartësimit të kryqit, me hirin hyjnor shoqërues në jetën tonë. Unë mbaj shenjat e Zotit Jesu në trupin tim, vargu i 17 i apostullit. Pas vizitës së parë të apostull Pavlit në Galati të Azisë së Vogël dhe përhapjes së krishterimit në ato vende, kur apostulli u largua dhe vazhdoi udhëtimin e tij, atje u shfaqën disa mësues të rrem, të cilët e trazuan mësimdhënien e krishterë. Mashtrimi i tyre më i rëndë që predikonin ishte se që të shpëtohet njeriu ishte e domosdoshme të zbatoj dhe ato që urdhëronte ligji i Mojsiut, madje dhe rrethprerjen. Shën Pavli vizitoi dhe për herë të dytë kishat e Galatis dhe i sqaroi të krishterët se shpëtimi i njeriu erdhi vetëm nga sakrifica mbi kryq e Zotit tonë Jesu Krisht. Por fatkeqësisht, sa po u largua apostulli, u shfaqën për sëri mësuesit e rem judenj, duke lëkundur besën e shumë të krishterve dhe duke krijuar në një farë mënyre trazir në kish. Shën Pavli detyrohet ju shkruaj me dorën e ti një letër, fundin e së cilës e dëgjuam sot në tekstin apostolik. Theksi i këtij rekomandimi të fundit, që apostulli u drejton galatianve, është i rrept dhe qortues. Qëllimi i tij nuk është që t'i fajsoj, por t'u frymëzoj besim në personin e atij si apostulli i Zotit dhe respekt ndaj ungjillit të cilin predikonte. Le të kuptojnë se nuk bëhet fjalë të rikthehet dhe paraqet si vërtetim të autoritetit të tij apostolik dhe të mësimdhënjes së tij shenjat e Zotit Jesu Krisht. Domethënë, shenjat e dëmtimeve dhe plagëve të trupit të tij, të cilat i kishte pësuar për hir të Krishtit dhe të Ungjillit. Vëren Shën Joan Gojarti. Nuk tha kam, por mbaj. Përse? Sepse Shën Pavli i mbante me nder dhe mburje këto shenja, sikur të ishin kuror fitoreje apo medalje burrërie, letra kredenciale të ofiqit të tij apostolik. Dhe tani lind natyrshëm pyetja: cilat janë shenjat që mban apostull Pavli mbi trupin e tij dhe që e shfaqin në sytë e njerëzve shërbëtor të vërtet dhe të përkushtuar të Krishtit? Cilat plagët dhe dëmtimet që pësoi duke punuar dhe duke luftuar për përhapjen e ungjillit të Krishtit? Lodhjet dhe mundimet shumë vjeçare, uria dhe etja, të ftohtët dhe mungesa e rrobave, rrahjet dhe fshikullimet, goditjet me gur dhe përmbytjet, udhëtimet dhe rreziqet, pagjumësia dhe dhimbjet, përndjekjet dhe shtrëngimet, dhe bashkë me të gjitha këto, dhe gjembi i trupit, kishin vendosur mbi trupin e shumë vuajtur të apostullit, vulën e tyre të pashlyeshme. Por le të lëm vet apostullin e shumë vuajtur të rendis mjetet dhe mënyrat në përmjet të cilave ungulitën mbi trupin e tij shenjat e Krishtit. Në mundime më tepër, në plag jashtë mase, në burgje më tepër, në vdekje shumë herë. Prej judenjve 5 herë mora 40 frushkulla pa një, 3 herë u raha me shkop, 1 herë u godita me gur, 3 herë u mbyta në det, një natë e një ditë kam qëndruar në fund të detit, shpesh në udhëtime, në rreziqe lumenjsh, në rreziqe kusarësh, në rreziqe prej farësime, në rreziqe prej kombesh, në rreziqe në qytet, në rreziqe në shkretëtir, në rreziqe në det, në rreziqe ndër vëllezër të rem, në mundime në vuajtje, shpesh pa gjumë, në uri dhe etje, shpesh në agjërime, në të ftoht dhe lakuriq. Pas të gjitha këtyre, kur shikon të dikush apostullin e plakur, mund të dalon të lekt për ndjeket dhe pësimet që i ndodhen, duke shërbyer dhe duke punuar për Zotin Jesu. Me të gjitha këto që pësoi për hir të Krishtit, është si kur të thoshte galatianve, ata mësues të rem që pa turp qarkullojnë midis jush, a kanë të paraqesin shenjat të tilla që dëshmojnë luftër aeroike për besën e Krishtit? Kanë medalje të tilla si ato të pashlyeshmet që ungulitën në trupin tim? Kuj duhet i kemi besim pra? Atyre që ju shfrytëzojnë ju dhe besën e krishterë,
apo mua që për dit sakrifikohem dhe duroj tortura dhe martirizime për lavdin e Krishtit dhe për hirin tuaj, unë mbaj shenjat e Zotit Jesu në trupin tim. Vargu i 17 i apostullit. Dhe nuk është era e vetme që apostulli që eci mbi qiell shpreh një mburje të tillë. Kur pas rreth 20 vjetësh dhe primtarie apostolike, gjende i burgosur në Rom dhe zinxhirët kishin lënë shenjat e tyre në duart e tij të ndershme, shkruan drejtuar kolosianëve: Gëzohem në pësimet e mia për ju, edhe mbush mungesat e shtrëngimeve të Krishtit në mishin tim për trupin e tij, që është kisha. Shpirti i shenjtë e vendoste në gojën e Shën Pavlit këtë dëshmi dhe shpallje të madhe. Krishti pësoi për hirin ton, pësoi një radhë të pashpreshme poshtërimesh dhe torturash. Piu gotën e hidhur të sakrifikimit në kryq për ne. Trupi i tij i pacënuar ishte plagosur nga rrahjet e shërbëtorve në oboret e kryepirfëtërinjve, nga fshikullimi i ushtarëve romak në pretor, nga gozhdët e kryqëzimit. Le të supozojmë se nëse jetonte si njëri mbi tokë deri në ditët tona, thotë Shën Pavli, do të vuante dhe shtrëngime të tjera dhe tortura të tjera për hirin ton. Këto pra që do të vuante Krishti, i pësoj unë për shpëtimin tuaj, dhe me këto pësimet e mia përmbush ato që nuk arriti të pësoj për juve Krishti. I përmbush si punëtori ungjillit, i cili në mes privimeve dhe vuajtjeve, torturave dhe martirizimeve, ofroj shpëtimi në përmjet Zotit për njerëzit e mi bashkohor, dhe i pësoj këto për trupin e Krishtit. Trupi i Krishtit është kisha të gjitha ta që i besojnë ati. Dhe në këtë pik, apostull Pavli ka të drejtën ta shfaq veten e tij si shembull për të krishterët ndër shekuj dhe të thotë: Me imitoni mua, sikur se edhe unë Krishtin. Ta imitojmë në të gjitha dhe veçanërisht në durimin gjatë pësimeve të ti për besën e Krishtit. A i ishte imitues i Zotit në të gjitha dhe veçanërisht në pësimet për hir të besimtarve, paraqitet dhe për ne si shembul që të durojmë parënkuar dhe me gëzim pikëllimet për emrin e Zotit. Krishti, sigurisht, edhe në këtë pikë, është shembulli i përkryer. Këtë të vërtet shpall dhe apostull Pietri kur shkruan: Krishti pësoi për ju, edhe ju la një shembull që të ecni sipas gjurmëve të tij. Pësoi i drejti për të padrejtët, i shenjti për mëkatarët, bamirësi për mosmirënjohësit, biri i Perëndis për bijtë e njerëzve. Shën Ikumeni, episkopi i Trikit, Çudibërës dhe komentuesi përpikt i shkrimit të shenjtë, shkruan për këtë rast: Jemi borxhlinj dhe të detyruar të gjithë besimtarët që në vend të pësimeve të panumërta dhe të papërshkruara të Zotit për shpëtimin ton, të durojmë edhe ne disa pësime deri madje dhe martirizimin. Në vendin ton, sigurisht, sot nuk ekzistojnë përndjekjet e përgjakshme kundër besimtarve, por ekzistojnë përndjekjet të formave të tjera, si ironit, talljet, shpifjet, mënjanimet, ngasjet dhe shumë lloje sprovash të tjera, të cilat ateizmi, sistemet anarkiste, marrëzia e re i dhujtare, dinakëria dhe smira frymëzojnë disa njerëz. Ndërsa për ne sot ka fuqi fjala e Shën Pavlit: Ju ende s'keni rezistuar deri në gjak, duke luftuar kundër mëkatit. Nuk keni rezistuar deri në atë pikë sa të derdhni gjakun tuaj duke luftuar kundër mëkatit. Vetëm ata që janë absolutisht të bindur se ajo që predikojnë është e vërtet, vetëm ata pranojnë me gatishmëri të përndiqen dhe të pësojnë për atë. Dhe kjo, në hapësirën e besimit, nuk është një arritje personale, por dhunti dhe privilegj që i jep Perëndia besnikëve të tij, siç shkruan apostulli: Juve ju është dhënë për hir të Krishtit, jo vetëm t'i besoni ati, por edhe të pësoni për të. Hiri i Zotit ton Jesu Krisht qoftë bashkë me frymën tuaj, o vëllezër. Nëse rekomandimi i vargut të mëparshëm ishte i rrept dhe qortues, urata që formulon apostulli këtu në vargun e fundit të letrës
shprej dashurinë dhe dëmshurinë që u shjente për të krishterët e Galatisë. Këto ndjenja fshihen nën përshëndetjen e fundit. Tipi i kësaj urate përmendet vetëm këtu dhe në letrën drejtuar Filemonit, vargu 25. Vëllezrit e mi të dashur në Krishtin, gjëja më e madhe për të krishterin është të shoqërohet nga hiri i Krishtit, ose madje, hiri i Perëndis të banoj brenda ti. Hiri i Perëndis na mbështet në rrugën e jetës e krishterë dhe na ngushëllon në sprovat e jetës. Është kushti i jetës së re me Krishtin dhe garancia e shpëtimit. U bëft.